Shikues të nderuar mimbroma, në emisionin e sotëm do të jemi me zotin Shaqir Fetau, kryetarin e Bashkisë Fetare Islame. Reis, mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm, faleminderit ftesën. Reis, nesër fillon agjerimi, edhe ky Ramazan fatkeqësisht të themi na gjen në kohë të vështirë, në kohë pandemie, dhe ju si Bashkisë Fetare Islame në fakt me sa është e ditur tashmë, nuk keni pritur që qeveria realisht do të shtrëngonte masat restriktive për shkak të pandemisë. Bismillahirrahmanirrahim, në emër të Allahut, më shiruesit, më shirëbërësit. Së pari, më lejoni që në këtë moment, në përmes televizionit juaj, të uroj të gjithë besimtarët me rastin e hyrjes së muajit të shenjtë të bekuar të Ramazanit, duke ju dëshiruar ditë të këndshme, iman të paluhatshëm, agjërim të lehtë të pranuar, ibadete të ndurta, shëndet të plotë dhe jetë të gjatë. Njëherit ju falenderoj edhe juve për ftesën që na e bëtë, kam bindje se do të jetë një informim i shkurt, por i dobish. Është vërtet se ne prej momentit të parë, si Bashkësi Fetare Islame, solëm vendimet tona, si Bashkësi Fetare Islame, si dhe vendosëm në mënyrë precize të respektojmë të gjitha masat që do të vishin apo që erdhen nga Ministria e Shëndetësisë, si dhe nga Organizata Botërore Shëndetësore, dhe vërtet kemi qenë deri në momentet e fundit edhe tani në përpikshmëri i realizojmë të gjitha vendimet. Është vërtet se unë jam optimist nga natyra, kam pritë se këtë Ramazan do të jemi pa pandemin COVID, do me thanë kisha bindje se do të zbutet kjo smundje, kjo gjendje e vështirë shëndetësore, po ja që mu para Ramazanit të bekuar, arriti kulminacionin, arriti pikën më të lartë, kështu që kishte viktimat të jashtë të zakonshme, dhe ardhja e masave, do me thanë sjellja e masave nga qeveria, do me thanë tregoj edhe njëherë se vërtet kjo smundje po rrezikon edhe më fuqishëm jetën e besimtarve, jetën e qytetarve kështu me radhë, por sidoqoftë ne duke patur të shenjtë shëndetin e njeriu, duke ditur se duhet jemi në shërbim të njeriu, pra Bashkia Fetare Islame respekton këtë mas të Ministrisë së Shëndetësisë, kuptohet do të mundohemi të japim kontributin e madh që kjo çështje të zbutet nga dalë dhe të marrë të poshtën dhe dhashti i madhi Zot që ta te kalojmë. Ne fatmirësisht do të kemi mundësin që të falim 4 kohë namaz me një intensitet të ullët, për arsye se tashmë me sugjerimet tona, 2/3 e xhamatlive nuk i kemi në për objektet fetare, sidomos ata me smundje kronike, si dhe moshën e vjetër, ndërsa disiplina vazhdon të jetë e nivelit lartë, duke filluar nga pastërtia, distanca, mbajtja e maskave, dezinfektimi i objekteve fetare çdo 5 ditë ose çdo javë. Kështu që mendoj se disiplina do të vazhdoj me qëllim që të jemi në shërbim të zbutjes së çështjes së vështirë që e sill pandemia COVID-19. Zoti Fetau, shqetësimi më i madh në fakt i autoritete shëndetësore, ndoshta edhe pse erdhi deri tek shtrëngimi i masave, për shkak të u përmendon edhe festat që na paraprinin, domethënë Ramazani dhe po ashtu edhe ka edhe festat krishtera, ka qen grumbullimi i njerëzve dhe sidomos tani nuk në iftare. Dim tradita është shumë e bukur, po fatkeqësisht as këtë vit nuk do të mund ta bëjmë ashtu siç është zakoni. Po është vërtet se iftari dhe teravit që bëhen gjatë natës janë dy ambiente shumë të këndshme për besimtarët, po ja që kompetenca e bën veten dhe Islami kërkon që profesionalizmi të jetë në rend të parë dhe ne sido që të jetë maksimalisht do t'ju qëndrojmë besnik të gjitha masave të cilat do të sillen, po ja që unë prap jam optimist se dhash Zoti zbutet situata, nuk do të ketë viktima, nuk do të ketë numër të madh të infektuarve, vaksinimi i popullatës insha Allahu Teala ndoshta mas afatit të këtyre masave
kemi shpresë se qeveria dhe situata do të mundsojnë që diçka të lehtësohet në kryerjen e obligimeve fetare në për objektet e besimtarëve në përgjithësi. Përmendët pak më parë që besimtarët do të kenë mundësi të falin 4 vakte të namazit në xhami, por jo edhe Yacin për momentin dhe Teravit që janë për Ramazan. Dhe ju në fakt keni thënë që do të bëni një kërkesë deri tek Ministria e Shëndetësisë që javët e fundit, pas një jave që do të zgjasë kjo masë, të mundohemi që të falim edhe namazin e Yacis dhe Teravis. Për në cilën kohë e keni konkretisht fjalën? Po ne biseduam edhe me kryeministrin, edhe me faktorët të tjerë, normalisht se më tepër e kishim te namazi i Teravis në përgjithësi, por përsëri do të varet nga situata e përgjithshme si dhe niveli i rrezikut të pandemisë COVID-19. Do me thënë edhe krahas shpresës dhe dëshirës suaj që ndoshta java e fundit e Taravive të mund të realizohet, edhe kjo ndoshta do të varet gjithçka nga numrat. Me siguri se po. Do me thënë profesionalizmi do të jetë në radhë të parë. Kalem tek dy çështje të tjera shumë të rëndësishme që lidhen me Ramazanin dhe me pandeminë. E para është ajo që është përfolur shumë kohëve të fundit, vaksinimi i dikujt që është duke agjëruar. Po ne dolëm me një mendim profesional, për arsye se kishim interesin të jashtëzakonshëm edhe nga ulemat islam, edhe nga muftinit e bashkisë fetare islame në Republikën e Maqedonisë së Veriut, si dhe shumë imam të territorit tonë për çështjen e vaksinimit. Ne dolëm me dy mendime, së pari a duhet të merret vaksina, ku kuptohet se institucionet kompetente e kanë parapa që vaksinat merret, dhe ne do të jemi para te që të ngritim dhe dijen e besimtarve që vaksinimi të kryet në mënyrën më të mirë dhe më të qetë. Bile ne kërkuam që edhe në nënpunësit fetar imamët të jenë në listën e marjes vaksinave, për arsye se imamët kanë kontaktet të ndryshme në takimet dhe kontaktet me besimtarët, sa do që të jenë të disiplinuar, ata janë në lëvizje me obligime fetare të ndryshme e kështu me radhë. Që është mendimi i dytë që solli këshilli jon profesional brenda riasetit të bashkisë fetare islame, ishte se a e prish agjerimin vaksinimi. Ky këshill, duke analizuar edhe burimet fetare islame, Kur'anin famlar dhe traditën e Muhammedit a.s., si dhe në konsultim me akademitë botërore islamike që japin mendime profesionale islame, solën qëndrimin se vaksinimi nuk e prish agjerimin e besimtarve, pra ata lirish mund t'i marin vaksinat edhe gjatë agjerimit. Kuptohet nëse dikush ndjen ndonjë shqetësim, lodhje, a i lirisht ka mundësi që ta prish, sepse thamë edhe më heret, shëndeti është gjithçka, jeta e njeriut është gjithçka. Ky qëndrim u sol nga fakti se vaksina nuk përmban materje e cila është ushqyese, vitaminoze, dhe dyta nuk shkon në për organet kryesore në për të cilat depërton ushqimi, dhe se është mendimi se vaksina apo materja e vaksinës nuk depërton deri në lukthin e njerëzit në përgjithësi. Edhe një çështje tjetër, a janë të liruar nga agjërimi të infektuarit me COVID-19, por që janë në gjendje më të lehtë shëndetësore, ose ndoshta kanë një terapi që duhet ta marrin nga mjekët? Unë do t'jap vetëm një parim islamik. Kjo çështje nuk mvaret nga, themi, nga profesioni i teologjisë islame. Kjo çështje se a mund të agjëroj, a s'mund të agjëroj, kryesisht mvaret nga ekspertët medicinal. Do me thonë, çdo një njeri që e ndjen vetin se është i sëmur, për atë duhet të konstatoj mjeku profesional, ekspert i medicinës, se a e dëmton organizmin agjerimi i tillë apo jo. Nëse është me COVID-19, ka dalë pozitiv, nuk ka dilemë se a e duhet që ta prish agjerimin, sepse mund të paraqet rrezik. Do të thënë, Islami është për të lehtësuar situatën e agjërimit e jo ta vështërsuar. Do të thënë, agjërimin e ka obligim çdo një besimtar i cili është psiqikisht dhe fizikisht i shëndosh. Në moment të sëmurjes ai mund ta prish dhe terapinë që e merr ai duhet të
përsëri ta konstatoj dhe në konsultim me mjekun që e shoron respektivisht specialist medicine që janë në territorin tonë në përgjithësi. Do të thënë kryesisht prishja apo mos prishja e gjërimit për shkak të ndonjë smundjeje, qoftë COVID dhe smundje tjetër, lirisht mund të ta prish në konsultim me mjekun që e mbikëqyr atë. Zoti Fetau, ju falënderit shumë që erdhët, urime Ramazani dhe ju dëshiroj agjerim të lehtë juve dhe gjithë shikuese. Falënderës edhe juve, ju dëshiroj shëndet, jetë të gjatë, suksese të reja, ishte knatësi dhe nderë për mua që u gjetëm sonde në televizionin jashtëzakonisht me pesh në qiellin tonë dhe më gjerë televizionin 21 këtu në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Ju falënderit shumë. Falënderës. Shikuese të nderuar, ju falënderit edhe juve për vëmendjen, bashkë miru pafshim.